mbaj dot më të lutem. Po që ke këtë çantë, moj zemra? Oh, ua, ua, sa e rëndë që nga. Hajde, Mërnilë, hajde. Qa ke këshu më shpirti? Po që ke këtë veshën, bukën mi? Qa është ke këshu? Ha! Ha! Ha, mi ti, ha! Ha! Se je lodhur këshu më shpirti? Dija të ta, Mërnila, ti përshëndet që i këmë ka. Ha, ashtu si dit ti, ha. Buona i, Mërning. E nga të rova? Gut sera. E nga të rova, pra? Po po do më shaj babi, bon broma. E nga të rova, pra? Qa gjua shkjo, mja të lehë? Po jam i të da, Ornella, se gjithë njërëzit normal e kam pushim të djelon. E unë nuk e kam pushim. Birë mami që në më gjërës më tonë, kam të ira, të ira, së gjumi qëllëpësire e dreqit, më thot. Mami. Më thot i laf tjetër, pa më mirë më usta themu. Që në më gjërës. E në thot, qëmi, po këshu është kur të lau të shafësht të pëshon ti, më thot mua. Që u shpejt gjasht e mëngjesit, shpejt dhe kurs, më thot mua. Kurs? Va, dagu me vrap, edhe di qa mi e për vete, mi të tornela. Vetëm një mollë, po je për vete mua. I me djeti? O, zot, dhe ta ornela, vëti qa për bukë, vëti qa për bukë. Më gjenjë të thonë bukë, mi gjartë, le të më thonë pa bukë, se të lukë. E, shikon. Ka problem, e di se mi e vetëm një mollë, ajo mua. Më thot, Adila do të të përjashtoj nga kursi baletit, po ngre më shumë, thot mua. He, sigur se di unë që do më përjashtojnë edhe sigur tjetë ndryshe. E di pse mi, se i bëra lëmsh të gjitha i bëra lëmsh. Po pse mi zemi? Vete unë dhe kursi baletit? Më thot zysha mua pozicioni numër një Adela, më thot mua. E nga trof. Apo së është dhe shdështoj, së është dhe shtatë zaka jo, më bërë. E dhe pasaj unë vete dhe kursi i karates. Më shkepin tru presori. Dhe i dipse, i dola me robe banjo. Dhe nga trove me noti. Nga trove, mami, dhe ta unë e latë, se i disi më shkon mua i gjithë dita, i disi më shkon. Ma në gjithë, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, pasta i kepi kapa pak, pak, kapa kepi në kursi mjeshtriz aktorit, pasta i jepi Adela, piruetën Adela, patishkën Adela, jepi karate Adela, jepi më fort, më fort, not, jepi, jepi, jepi Adela, jepi, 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 dole shtata, dole shtata, e para, shpeti, më shkep babi në dru, po dola e shtata, unë edhe unë, jepi Adela, jepi, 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 Po jo me shumë, zdej mra buke, me në shpiti, nana s'ka si jetë buke, në shipe, që u ha një qik buke, shpiti, buke. Ujo, me nga dala e se mbytesh, se u bërë e pis. Dysha për buke me. Si u bërë e, ha, shpiti vogër, për nësa kurse shkon t'i këshu, me shpiti. Papi dhe mami thot që nuk janë shumë kurse, unë në 16 shkoj të fashë. Që kanë shumë, fa? Mami do që unë në fitoj në klasë mis kursin. Pa. Edhe thot që javën vjetër do më futi edhe në 4 kurset tjerë. Se kush është e para atimi? Ha? Të zdo bësh e para atimi? E, se e para është Aga me 19 kurset dheri ta shi. Pas ka më shumë, ajo. E di në qa kurset shkoj unë? Ha? Të ti thetë. Karate, no, basketbol, qitje, ski, matematik, kompjuter, opajqepsi, parukeri, fizarmonik, piano, balet, karate, taekwondo, edhe patent makine, edhe mjaft. Po mjaft mi shpirti unë. Jo, jam vullnetarët e mjafti. Që të plotësoj numërin, kupto. Që të plotësoj numërin ti. Mjaft rritjes inflacionit. Mjaft ashtë. Mjaft keshit. Adela. Mjaft telekomit. Adela, po mi pra mjaft. Në, në t'i abdor heqen. Adela. Erion Velia is the best. Oh. Këtu vendos. Erion Velia. Shpirti vogël t'ja për nila 200 lek edhe blenda kulore me sanduicit. Në, në t'i abdor heqen. Erion Velia is the best. Tu vendos Erion Velia. Tu ma njëzër. Edhe pe... Ornella të deta të jeriut ka fillu mi ti në kërpull jo, me këtë qesë